Rita Agigjari shpërthen ndaj Arbana Osmani dhe Jacqueline Lekatarit. Ajo thyen filxhanin nga nervat e sipër. Maestro mundohet t'i qëndroj pranë për ta qetësuar dhe t'i tregoj se nuk është ashtu si që ajo e ka kuptuar. Unë jam kesh kuptuar, është prerë Olta Agigjari, duke treguar dhe njëherë tjetër se mbase të gjithë janë në rregull dhe vetëm ajo mund të jetë gabim, sepse ka patur një shoqëri shumë të konsoliduar dhe madje ato e kuptonin më së miri. Dhe fakti që ajo ka dalë në një bot tjetër duke biseduar me persona për sa i përket jetës në përgjithësi, ka bërë që mbase ajo të mos i kuptoj gjërat më së miri. Ndërkohë, maestro është munduar ta qetësoj më së miri.